să pare un euro emisardin. Dhe dëshiroj ta shfrytëzoj këtë rast për të shprehur të gjithë vlerësimin tim, zoti prokurori përgjithshëm në radhë fare të tjerët, për vendimet shumë të rëndësishme që janë marrë së fundi në prokurorinë e përgjithshme dhe në tërësinë organit e prokurorisë për të sjellë në krye të këtij institucioni, të zyrave të këtij institucioni, profesionalist, njerëz me integritet, personalitetet së drejtës, por dhe njerëz me eksperiencë të madhe në fushën e hetimit, njerëz të cilët i kanë shërbyer ndër vite këtij institucioni, dhe një tregus cilin unë besoj që do të ngrejë shumë lartë dinamikën e institucionit të prokurorisë dhe do të forcojë më shumë besimin e qytetarëve shqiptarë tek ligji, tek shteti së drejtës. Ndaj desha ta ndaj me ju dhe me opinionin publik këtë vlerësim për këtë nisje shumë inkurajuese të prokurorëve të përgjithshëm, por dhe të institucionit prokurorisë në tërësi, ka na jep të gjitha garancitë që ekziston një vullnet i plot për të përmbushur misionin, për të përmbushur detyrën me integritet lartë, për ta përmbushur detyrën me profesionalizëm dhe për të dhënë qytetarëve shqiptar atë shërbim ndaj ligjit, atë shërbim me ligjin dhe atë shërbim për ligjin që meriton një shoqëri demokratike, meriton një shtet ligjor, meriton një shtet dhe një shoqëri së drejtës. Natyrisht që unë ju uroj sukseset të gjithë drejtuesve të ri të zyrave të ndryshme në prokurorinë e përgjithshme dhe në prokuroritë e rrethëve, dhe dëshiroj t'i inkurajoj ata për të ecur me shpejtësi drejt arritjes atyre standardeve që meriton të ketë shoqëria shqiptare, për të arritur drejt atyre standardeve të zbatimit ligjit që meritojnë të kenë qytetarët shqiptarë, për të arritur drejt atyre standardeve që meriton të ketë besimi i një shoqërie të tërë mbi këtë sistem. Së dyti do desha të ndaj me ju rëndësinë e aktivitetit dhe dinamikës punës së hetimit përtej të gjitha angazhimeve të ditës që keni, të punës që ju jep kushtetuta, që ju jep ligji. Dhe një nga çështjeve më të rëndësishme të konsolidimit të shtetit ligjor, të konsolidimit të shtetit së drejtës, që ka të bëjë me luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe ati ekonomik në veçanti, si fenomene të cilat qëndrojnë në kërcenim përhershëm të së drejtës, si fenomene që qëndrojnë përherë si kërcenim të shtetit ligjor, si kërcenime që qëndrojnë përherë ndaj zhvillimit ekonomik të vendit, ndaj funksionimit të institucioneve publike, që do të thotë në konkluzion si kërcënim ndaj marrjes së shërbimit që meritojnë qytetarët nga shteti i tyre, nga institucionet e tyre dhe ndërsi për parimet e shoqërisë. Unë gjej rastin të përshëndes pranin edhe të drejtorit, të drejtorisë së parandalimit të pastrimit parave dhe punën inkurajuese që edhe ky institucion ka ofruar dhe ka bërë deri më tash, dhe desha që
t'i ndaj këto këndvështrime dhe këto sfida që kemi si një pjesë e bashkëpunimit institucional. Për te pavarësisë së institucioneve, për te profesionalizmit të individëve që janë pjesë e këtyre institucioneve, duke qëndruar fort tek integriteti personal, individual, i çdo kontribusi, i çdo pjesëtari të institucioneve lizbatuese në Shqipëri. Mbetet e pazëvendësueshme dhe thelësore për arritjen e suksesit bashkëpunimi interinstitucional. Bashkëpunimi me të gjitha agjensitë lizbatuese, të prokurorisë, policinë e shtetit, institucionet e tjera financiare, të kontrollit, të verifikimit, të cilat janë që të gjitha subjekte në interes dhe në shërbim të Shqipërisë. Janë që të gjitha institucione në interes të qytetarëve shqiptarë, në shërbim të qytetarëve shqiptarë. Prandaj unë do të kërkoja nga ju dhe nga të gjithë ata të cilët janë pjesë e këtyre institucioneve, që çdo ditë të vlerësojnë maksimalisht përgjegjësinë që kanë, përgjegjshmërinë që kanë për të ndërtuar këto institucione si institucione në interes të qytetarëve shqiptar, si institucione në interes të shtetit shqiptar. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik si element të cilët gjenerojnë në çdo moment mundësi për krim të organizuar janë një sfide përhershme. Janë një sfide përhershme e çdo shoqërie demokratike. Ne kemi përgjegjësi të mëdha. Përgjegjësi të mëdha ndaj qytetarëve tanë. Përgjegjësi të mëdha ndaj shtetit tonë. Përgjegjësi të mëdha ndaj shoqërisë sonë, ndaj këtij sistemi të cilët kemi përgjegjshmërinë për ta forcuar gjithmonë më shumë. Dua të them në këtë kontekst që struktura por dhe njerëzit që janë pjesë e kësaj strukture duhet të ndërtohen dhe duhet të vijnë në funksionim pikërisht në interes të këtyre objektivave që ne kemi. Kjo natyrisht në radhë parë kërkon nivel të lartë profesionalizmi. Dhe unë jam i bindur që në institucionet tona si të prokurorisë, ashtu dhe institucionet e tjera lizbatuese ka njerëz në shumicë ndërmuese të cilët e kanë këtë nivel të lartë profesionalizmit. Por kjo nuk përjashton as pak që në vijimësi të përfshirë në projekte dhe në programe trajnuese, specializuese. Pse jo si pas dhe fushave dhe drejtimeve të caktuar dhe më të detajuar. Kjo padyshim mbetet në konkluzion drejtuesve të këtyre institucioneve, bazuar në eksperiencat, bazuar në praktikat që ne kemi dhe përfitojmë çdo ditë. Së dyti, kërkon nivel të lartë integriteti, individual, që do të thotë formim dhe kulturë të përgjithshme qytetare civile për të gjykuar gjërat në këndvështrimin më të madh të mundshëm si profesionist, larg emocioneve apo ndikimeve në më të ndryshme, por edhe në aspektin e kurajos, kurajës qytetare dhe kurajës publike për të marrë përsipër përballimin e nivelit të lartë të profesionalizmit që kërkohet, por dhe të kurajës qytetare për të shkuar deri në fund përballjes me sfidën, përballjes me fenomenet kriminale, përballjes me goditjen ndaj ligjit. Por edhe gjakthotësis, mençuris në mbrojtje të ligjit dhe vetëm ligjit. Të pasjes si udhërrëfyes të ligjit dhe vetëm ligjit. Ky do të jetë elementi kryesor i cili do të reflektojë tek qytetarët nivelin e profesionalizmit dhe ky do të jetë momenti kur do të konsolidohet ajo për cilën ne e kërkojmë çdo ditë, pavarësinë e institucioneve kushtetuese të vendit. Përmes profesionalizmit maksimal dhe integritetit të lartë qytetar.
Unë dëshiroj që të vlerësoj shumë eksperiencat që ne kemi pasur deri më sot me funksionimin e task force-s. Si një moment i një inkurajimi të madh të punës hetimore ndaj korrupsionit dhe ndaj krimit ekonomik. Eksperiencë e cila nga partnerët tanë është ofruar me gjithë gatishmërinë dhe mundësit për ta elaboruar në kushtet e Shqipërisë dhe si një prioritet për punën hetimore, si një prioritet për të fokusuar angazhimet profesionale të hetimit në çështje kaq sensitive, kaq problematike dhe që kërkojnë pikërisht dhe angazhim më të specializuar, më profesional, por dhe kuraje më të madhe nga ata cilët e marrin përsipër të zbatojnë detyrën në pozicione dhe funksione të tilla. Unë do të kërkoja nga grupet e task force-s të tërtuara në prokurorinë e Tiranës dhe në prokuritë rrethëve të tjera ku ato funksionojnë një rivitalizim më të madh të punës së tyre hetimore, duke inkurajuar më shumë me metodologjinë e iniciimit të hetimeve nga vetë prokuroria, të vlerësimit të çdo indicie që vjen nga shoqëria, që vjen nga qytetarët, që vjen nga institucionet, që vjen nga media, në mënyrë të tillë që përmes transparencës, përmes angazhimit, përmes profesionalizmit, të kryhen të gjitha veprimet e duhura hetimore dhe ligjore. Natyrisht që kjo kërkon një pavarësi shumë të madhe të individëve që bëhen pjesë e kësaj strukture. Kjo kërkon një vlerësim dhe qëndrim strikt të tyre ndaj ligjit. Një udhëheqje të tyre në gjithë procesin dhe në gjithë punën e tyre të asaj që ka parashikon ligji dhe legjislacioni. Unë dëshiroj që metodologjia e hetimit kryesisht të jetë pjesë e një dinamike më të madhe e punës tërësi të prokurorisë, por veçanti e task force-s. Ne nuk na mungon legjislacioni. Përkundrazi, besoj që kemi një legjislacion të arrirë për sa i takon standardeve hapësirave që ai krijon për punën e të gjithë pjesëtarëve të administratës, veçanërisht në rastin e prokurorisë. Ashtu siç sot kemi dhe infrastrukturën e përmirësuar në teknologji për të marrë të gjitha provat e domosdoshme, për të hetuar dhe për të verifikuar të gjitha informacionet, indicjet që vinë. Do t'inkurajoja akoma më shumë bashkëpunimin, siç e thash më parë, midis institucioneve, midis agjensive, koordinimin e punës midis tyre, duke ruetur në mënyrë të pacënuar rolin e leadershipit atë institucioni që në proceset caktuara legjislacioni i jep rolin e leadershipit, duke ruetur pa diskutim pavarësi në çdo institucioni, duke inkurajuar ftohtësinë në kuptimin e maturisë, të veprimtarisë bazuar në ligj të çdo individi brenda institucioneve. Por që çështja e funksionimit të task force-s mbetet një nga sfidat kryesore për institucionin e prokurorisë, por unë do ta shikoja dhe një nga sfidat e aftësive menaxhuese dhe drejtuese dhe të leadershipit të drejtuesve të ri në institucionin e prokurorisë. Gjithmonë më shumë qytetarët shqiptar e rrisin
nivelin e kërkesës dhe të pritshmërisë ndaj institucioneve të shtetit të tyre. Nga presidenti i Republikës dhe deri tek nënpunësi më i thjeshtë i shtetit. Kjo do të thotë një obligim më i madh, do të thotë një përgjegjësi më e madhe për gjithë secilin prej nesh. Por në fushën e drejtësisë, në fushën e së drejtës, në zbatimin e ligjit, kjo ndjeshmëri dhe kjo përgjegjësi është shumë, shumë më e madhe. Prandaj dhe meraku ynë, prandaj dhe kujdesi ynë, prandaj dhe angazhimi ynë, kërkohen të jenë shumë herë më të mëdha. Prandaj do desha që ju si drejtuesi, disa nga drejtuesit kryesorë të prokurorisë, por edhe zotin Doçi si drejtuesi një prej agjensive shumë të rëndësishme të parandalimit të pastrimit parave, që në çdo rast në mosgoditje kthehet një risk shumë të madh të krimit organizuar. Na kërkohet që ta përcjellim çdo ditë me angazhimin tonë, me aktivitetin tonë, këtë përgjegjësi, dhe ta justifikojmë me punë dhe me rezultate konkrete për çmërinë që kanë qytetarët shqiptar ndaj institucioneve dhe agjensive të zbatimit të ligjit. Ka pasur raste shumë inkurajuese të goditjes së krimit organizuar, të parandalimit të pastrimit të parave, të hetuara nga disa agjensi, përfshirë policinë e shtetit, përfshirë drejtorinë e përgjithshme të parandalimit të pastrimit të parave, dhe natyrisht më pas të konkluduara nga hetimet thella nga ana e prokurorisë. Raste që kanë çuar në sekuestrimin e aseteve të rëndësishme financiare, ekonomike. Por kjo nuk mjafton. Unë jam i bindur që jo vetëm qytetarët kërkojnë shumë më tepër. Por realiteti pret që ne të përballemi me raste shumë të shumta, me një nivel hetimi shumë profesional dhe me ecuri dhe vazhdimësi të procesit deri në konkluzionin përfundimtar me një dinamik më të madhe dhe më me rezultatet. Unë jam i bindur që duke u fokusuar me këtë vullnet, me këtë dëshirë që manifestohet sot në radhët e strukturave të prokurorisë, por dhe të agjensive të tjera të shtetit, do të dihet të angazhohet dhe të ballafaqohet me shumë profesionalizëm në këtyre fenomeneve. Nuk duhet të harrojmë asnjëherë, asnjë moment, që ky kontribut që gjithë secili prej nesh japim sot në institucionet ku pjesë të cilës jemi, është kontributi real për Shqipërinë. Është kontributi real për shtetin tonë. Është kontributi real për shoqërinë tonë, për qytetarët tanë. Është kontributi i cili duhet mbetet si aset i trashëgimisë institucionale të vijushme. Do të mbështes dhe inkurajoj në çdo ditë, në çdo moment, atë praktik që konsolidon gjithmonë më shumë pavarësinë institucionale të agjensive dhe institucioneve tuaja. Por nga ana tjetër, desha të them që mos prisni që t'ju bëj të pavarur presidenti i Republikës, të pavarur institucionin, punën tuaj mund ta bëni dhe ta bëni ju dhe vetëm ju. Natyrisht në prioritet të kësaj pavarësie, të këtij konsolidimi, gjithmonë unë mendoj që duhet jetë profesionalizmi. Sa më profesionist që t'jeni, sa më transparent që t'jeni në punën tuaj të përditshme, aq më shumë do ta konsolidoni, do ta të forconi vërtet pavarësinë institucionit, por dhe atë që qytetarët kërkojnë, krijimin e perceptimit dhe të besimit mbi pavarësinë institucionit. Pa profesionalizëm, pa transparencë, vështirë do tjetë për ta konsoliduar këtë pavarësi që është esenciale, fundamentale në rezultatet dhe suksesin e punës të institucioneve në tërsi, por veçanërisht institucioneve tila si që janë ato lizbatuse. Jam i ndërgjeshëm
për sfidat që keni. Jam i ndërgjeshëm për vështirësitë që keni her pas here. Jam i ndërgjeshëm për presionet me cilën ndeshëni her pas here. Por kjo kërkon integritet të lartë nga ana juaj për të përballur dhe për të tej kaluar. Sa më lart dhe i konsoliduar që të jetë integriteti i së cilit për pjesëtarëve të institucioneve të tilla, aq më lehtë do të kalojnë të gjitha presionet nga do që mund të vinë. Dëshiroj edhe një herë, Zoti Prokuror i Përgjithshëm, Zoti Drejtor i Përgjithshëm, që të nënvizoj qëndrimin e fortë që do të ketë Presidenti i Republikës në krah të institucioneve tuaja, në mbështetje të kurajës profesionale dhe institucionale të çdo prokurori dhe të çdo punonjësi të drejtorisë së parandalimit të pastrimit të parave. Duke qenë gjithë së bashku, duke patur këtë bindje të pandryshuar, të palëkundur, duke patur këtë vullnet, duke nxitur njerëzit në përfshirjen e detyrave në bazë të nivelit të profesionalizmit dhe integritetit që ata kanë, duke qenë të hapur me opinionin, por strikt me ligjin, besoj se do të shkojmë pa diskutim drejt suksesit. Jam i ndërgjeshëm dhe informuar për gjithë problematikat e ndryshme që keni. Vlerësoj maksimalisht të gjitha hapat e ndërmarrë për të rivlerësuar të gjitha çështjet e krimit organizuar të mbetura në hetim me nivel të lartë profesionalizmi. Dhe jam i bindur që do t'ja dilni. Ashtu siç do desha Zoti Doçi të vlerësoj, siç thash në fillim, të gjitha angazhimet dhe kurajon e agjencisë tuaj. Pasi pastrimi i parave mbetet furnizuesi kryesor, arteria kryesore e krimit të organizuar, ndërsia e veprimtarisë kriminale, të cilat janë sfida gjithmonë më të sofistikuara në sistemin tonë. Niveli i lartë i profesionalizmit që ju keni treguar, por dhe bashkërendimi dhe bashkëpunimi që mendoj që duhet të konsolidojmë me agjencitë e tjera, duke filluar me policinë e shtetit, me shërbimin inteligjent dhe me koordinim të plot me prokurorinë e Republikës, prokurorinë e shtetit, besoj që do të vendosemi në një ballafaqim i cili do të jetë i fortë. Për këtë jam i bindur. Por duhet të jetë përçues deri në fund. Duhet të jetë i pa përkulur në asnjë moment. Kërkon krimi sofistikuar në nivel të lartë profesionalizmi. Dhe një nga momentet që unë gjykoj që do të jetë si ndihmëse madhe e këtij suksesi, do të jetë bashkëpunimi dhe koordinimi ndërinstitucional. Të gjitha kapacitetet dhe specializimi që kanë përfaqësues të ndryshëm të drejtorisë juaj, kur koordinohen dhe mpleksen me atë profesionalizëm, atë specializim të drejtimeve që kanë pjesëtarët e hetimit në policinë e shtetit, dhe koordinohen në mënyrë profesionale nga prokurori i shtetit, besoj që jo vetëm komplementojmë njëri tjetrin, por e çojmë procesin drejt një standardi të lartë, në radh të parë drejt një suksesi të plot, dhe evitojmë dështimin. Dështimi i cili synohet nga gjitha drejtimet të ndryshme, nga kahet të ndryshme, parasysh të ndryshme. Por duke qenë së bashku, duke grupuar këtë lloj kontributesh, këtë lloj asetesh në kuptimin profesional që kemi midis institucioneve të ndryshme, besoj që
nuk do të ketë asnjë mundësi për ta degraduar një proces hetimi, për ta dështuar një proces hetimi. Po përkundrazi, do të shkojmë përpara sistemi gjyqësor të përgatitur plotësisht për ta kompletuar dhe për ta finalizuar një proces ashtu siç është dhe e kërkon filozofia e shtetit të drejtës dhe e zbatimit të ligjit. Unë jam plotësisht i bindur në suksesin e misionit tuaj. Jam shumë inkurajuar dhe për objektivat e mia si president i Republikës, duke parë këtë vullnet tuaj, duke parë këtë angazhim tuaj, duke u njohur me nivelin profesional që gjithë secili për jush, por dhe në tërsi trupa e hetimit përfaqëson dhe prezanton, do ndesha që të shpreh siguri dhe besim se pritshmëria e qytetarëve shqiptar do të jetë e realizueshme. Unë do ndesha që të jepja fjalën e prokurorit përgjithshëm, pastaj zoti Doçi dhe më pas mund të kalojmë në çështjen e diskutimit të veçanta për problematikat ka më të ndryshme që dhe unë jam informuar. I nderuar shkëlqësia juaj, zoti president, të nderuar të pranishëm, në emër të prokurorëve, falenderoj që na organizuat këtë trojezë me ne sot. Kjo është një mbështetje e madhe për Prokurinë Shqiptare dhe përgjithsisht për gjithë institucionet e pavarura në Republikën e Shqipërisë. Ju keni treguar se me veprimet tuaja keni mbështetur punën e institucionit të pavarura dhe të prokurorisë për në mënyrë të veçantë. Në gjatë kësaj periudhe të drejtimit të institucionit, unë kam punuar me synim ndër prioritetet e mia kryesore. Ka qenë dhe do të mbetet lufta kundër korrupsionit brenda radhës së institucionit të prokurorisë dhe në përgjithësi në administratën publike shqiptare. Njerëzit për të mbështetur punojësit e ri që janë këtë drejtim të institucioni dhe ato që vijnë nga radhë e shkollës së magjistraturës. Atë kjo ishte arsye që unë sot kam ardhur këtu, i shoqëruar me grup drejtuesish të ri të prokurorisë shqiptare, si në disa prokuror të ri magjistrat sapo kanë filluar detyrën institucionit tonë. Me synim që këto punojnës të motivojnë, të punojnë me përkushtim, sepse pikërisht janë ata që kanë nevojë për mbështetje më të madhe të detyrës. Kam e gripë dhe me zi flasim. Gjatë se periude, Prokuria Shqiptare, që që shpretë dhe ju, po bashkëpunon ngusht me mjaft institucionet të tjera të pavarura, me synim fillimin e hetime për mjaft ngjarje të rënda të mëparshme, kryesisht të disa vrasjeve të ndodhura vite më parë dhe të cilat dyshohen se janë kryer në veprimet nga struktura të mirë organizuara, përfshi këtu vrasjen e punojësve të drejtësisë, punojësve të shërbimit informativ shtetëror dhe ngjarje për të cilat veprimet e timor janë pezulluar për shkak të mosbulimit të autorëve. Edhe këtë periudhë Prokuria Shqiptare në bashkëpunim me shërbimin informativ shtetëror në policinë e shtetit po punon për fillimin e timë pikërisht për këtë ngjarje. Njerëzi, ne kemi mbështetur dhe vijojmë të mbështesim strukturën e task force-s për hetimin e mjaft rasteve të korrupsionit që janë momentalisht në proces hetimi. Pikë së pari, milionit ju falenderoj për vlerësimet dhe mbështetjen që kreu i shtetit jep për njësitë të lizbatuese, por dhe informative, si që është njësi e inteligjencës financiare, drejtëria përgjithshme për ndërlidhjet e pastrimit parave, që nga krijimi i saj në vitin 2000, mendoj që është hera parë që një drejtues i kësaj njësie raporton para kreu të shtetit, e ndje vetën të nderuar dhe të privilegjuar për këtë. Kam kontaktuar me prokurorin e përgjithshëm, qoftë edhe zyrtarisht me shkresa kam informuar,
por edhe kemi pasur takime tet-a-tet për problematikat që ka në bashkërëndimin dhe koordinimin midis njësisë inteligjencë financiare, njësive të task forces për të pasur sa më tepër rezultate për indicjet që drejtoria e përgjithshme për ndalimin e pastrimit të parave ka informuar, ka referuar në këto njësitë përbashkëta hetimore. Ashtu si që thatë, edhe ju e nënvizuat, e theksuat, që levizjet e bëra së fundi, prokurori përgjithshëm, objektivat e ti, më japin shkas që të gjitha këto do t'jen një konsolidimi më tejshëm i punës dhe i vërmëtaris të gjitha organizatës zbatuse për të arritur suksesin, goditjen e këti fenomenit të pastrimit të parave, i cili është një fenomen i kudo ndodhur, jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën, dhe që sigurisht çelësi kryesor, ashtu siç e thate ju, është koordinimi midis agjencive ligjzbatuese me në krye prokurorinë e përgjithshme për të arritur suksesin në hetimet e këtyre çështjeve që tu teksojmë janë vërtet të vështira, por që mund t'i arrijmë me asistencën edhe të partnerëve tanë ndërkombëtar, sidomos Bashkimit Evropian, që ka investuar shumë atë konsiderushme në projektet e binjakzimit të institucioneve tona me institucionet e shteteve europiane si Gjermani, Austri, Spanjë e tjerë. Në emër të kolegëve të drejtorisë përgjithshme për ndërimin e pastrimit të parave, angazhohem që do ta vazhdojmë më tej këtë punë të nisur dhe në koordinim të plot me policinë e shtetit, me prokurorinë dhe me njësitë e përbashkëta hetimore në prokurorinë e përgjithshme. Faleminderit.